Është bërë e ditur se me 12 janar do të përfundoj faza e parë e vitit shkollor 2023-2024. Kjo periudhë, si pas drejtorit të arsimit Afrem Labjani, pati edhe sfida duke përfshirë furnizimin me libra, teksa edhe sukseset nuk kanë munguar. Është kalendari shkollor, e cila publikohet në muajin gusht nga Ministri i Arsimit, në të cilën përcaktohet pastaj edhe ditët e mësimit dhe ditët e pushimit, të cilat janë të parapara edhe me kalendarin e festave, por edhe me kalendarin shkollor. Në bazë të këtij kalendari, do të thotë me datën 12 janar të këtij viti, përfundon gjysmëtori i parë, gjë që me 15 janar fillon pushimi për nxënësit e nivelit paraunivers. Në komunën e Ferizaj do të është respektuar këtë kalendar dhe kështu si pas gjitha paragaditjeve të cilat i kemi bërë dhe informacionet që i kemi marrë dhe nga drejtar të shkollave, kemi informacionet se përfundimi gjyqësorit të parë që do të ndodhë ditën e nesërme është ka shkuar ashtu siç është planifikuar, nuk kemi orë të humbura, nuk kemi diçka që na ka penguar, pos ajo sfida që da ka qenë në muajin gosht shtator dhe tetor, pajisja e nxënësve me tekste shkollore për shkak të vendimit të Ministrisë së Arsimit që tekstet shkollore të blejnë nga vetë prendrit. Rimbursimi tyre ka kërkuar kohë, por me gjithat jemi të kënaqur edhe në këtë pikë, sepse janë bërë pothuajse të gjitha, pastaj mblerë të gjitha tekstet shkollore nga të gjithë nxënësit, kështu që nuk kemi pasur ndonjë ankesë e veçantë që ka mundur të jetë pengesë. Përndryshe, pjesa tjetër ka shkuar ashtu siç është planifikuar, ne i presim pastaj edhe plotësimin e formularëve të suksesit që fillojnë nga dita e nesërme e vazhdon deri me 20 janar, sipas planifikimeve që kemi bërë. Pasi që të marrim të gjithë formularët të suksesit nga të gjitha shkollat, për të gjitha klasët, ne e bëjmë një analizë të këtij suksesi, e bëjmë një analizë të gjitha procedurave të cilat janë zhvilluar në shkollat e komunës së Ferizajt dhe pastaj mund të dalim pastaj me një deklaratë më të qartë dhe me një pasqyrë më të saktë se si ka shkuar rrjedhja atyre, a kemi pasur urtë të humbra, a kemi pasur notema pa notem të nxënësve, kemi braktisje mos braktisje të shkollës, kemi rezultate apo sfida, të gjitha këto po besoj që do të bëhen nga fundi muajit janar, do të jetë një pasqyrë më reale. Gjatë asaj kohe planifikojmë që të bëjmë edhe një mbledhje me drejtorët e shkollave, ku do t'i paraqesim të gjitha ato të arritura, rezultate, suksese por edhe sfidat që na kanë përcjell. E mira që në komunën e Ferizajt, kësaj radhe nuk kemi pasur të lashe edhe me operator ekonomik të cilët janë të kujdes në fakt kontaktohen nga zyra e prokurimit përmes drejtorisë së arsimit nga zyra e prokurimit për mirëmbajtjen e nxënësve qendrore, por edhe për furnizimin e shkollave me pajisje të tjera. Deri më tani nuk kemi pasur probleme, po besojmë që do ta përfundojmë kështu komplet gjyqësorin, po pastaj do të fillojmë edhe gjyqësorin e dytë, ashtu siç kemi planifikuar, do ta përfundojmë edhe këtë vit shkollor, i cili po besojmë që krejt në fund do të ketë rezultate, do të ketë suksese, por padyshim se do të ketë edhe sfida, sepse tani më dim që në Republikën e Kosovës çështja e arsimit është një çështje jashtëzakonisht sfiduese, sidomos sa i përket cilësisë së arsimit. Ndonë se ende nuk dihen sakt rezultatet e mësimnxënjes, rezultatet e testit PISA tashmë janë të ditura. E për këtë drejturi Labjani tha se duhet bërë përgatitje paraprake në mënyrë që të ketë edhe rezultat më të lartë. Testi PISA fillon 3 vite përgatitje të bëhen, do thotë nxënësit merren kohë më parë, do të thonë 3 vite më parë, pastaj fillojnë përgatitjet derisa të mbahet testi PISA. Është vërtet që rezultatet e testit PISA nuk janë të kënaqshme, nuk janë as pak të favorshme për cilësinë e arsimit në Republikën e Kosovës dhe mendoj se janë disa faktorë të cilët kanë ndikuar që të mos jenë rezultatet e kënaqshme, por po besojmë që nga provojat që ne kemi bërë tash si Republikë po flas, por edhe si komunë veçanti, do të angazhohemi akoma më tepër, do të përkushtohemi akoma më tepër, në mënyrë që të shohim se cilat kanë qenë ato pengesa, të cilat nuk kanë arritur nxënësit tonë ti kalojnë në mënyrë që të kemi rezultate më të mira. Ju e dini se janë bërë disa ulëmtime, janë bërë disa analiza të këti testi dhe në bas të disa analizave që janë bërë nga disa organizata, ka dalë dikun që 72% e nxënësve nuk i kanë kuptuar pyetjet të cilat kanë qenë në nivelin e kuptueshmërisë së duhur nga nxënësit tonë. Prandaj duhet i kushtojmë rëndësi jashtëzakonisht madhe. Në këtë drejtim, mendoj se është çështje më shumë e Ministrisë së Arsimit, por duke pasur parasysh se ne jemi një hallk e Ministrisë së Arsimit, besoj që Ministria e Arsimit në vitet në vazhdim do ta ketë parasysh shumë më shumë këtë pjesë, do të spoku të bëjmë përgatitje teknike në mënyrën më të mirë të mundshme, të japim informacionet e duara dhe të kërkuara nga nxënësit, në mënyrë që nxënësit tanë të jenë pastaj shumë më shumë të informuar, të kenë shumë më shumë informacione, të kenë shumë më shumë çase më të mirë
kashi testet PISA, më njërë që rezultatët pastaj mës të jenë rezultatët shgënjyse se që kanë qenë në këtë vetë. Ne si Drejtori Komunale Arsimit, jemi në bashkëpunim me Ministrinë Arsimit dhe çdo gjë e cila vjen nga atje, çdo përgatitje e cila kërkohet që të bëhet nga ne, ne do të jemi të hapur për të bashkëvepruar dhe për të bashkërënduar, sepse tek e fundit thash jemi një hall ke Ministrisë Arsimit dhe çdo rezultat i hyni është rezultat edhe i Ministrisë Arsimit, por është edhe rezultat i të Republikës së Kosovës. Po besoj se me këto që i përmenda dhe me përgatitjet që do t'i bëjmë, do t'jemi dhe do të kërkojmë që të dalim akoma më mirë. Mendoj se rezultatet mund të jenë akoma më të mira, vetëm do të kemi përgatitje më të mëdha dhe do t'i përgatisemi në veçantë nxënësit tanë për t'u përgjigjur atyre kërkesave të cilat janë të parashtruara në testin PISA. Nxënësit Feriza Jas do t'i rikthehen bankave shkollore me 24 janar.